Në të momente të kësa zhvillohet, kjo protest për para Ministrisë e Arsimit ka pasur një reagim nga ana e prokurorisë. Prokuroria të Iran ngërkon arrest në burg për shtetasen më dë për veprën penale ke shtrajtim i të miturit. Prokuroria pra në gjukadës së juridikcionit të përgjithë shumë kërkon caktimin e masës së sigurimit arrest në burg për e shikuar nga neni 238 i Përshëdurës penale për personin në netim më dë për veprën penale ke shtrajtim i të miturit të parashikuar nga neni 124 fraksion B1 i kësaj i këti i këti neni. Kjo mas u kërkua me njëherë pas marjes në dorzim, ditën e sotme, në datë 09.11.2023, të proces verbalit për këqyrien e pamjeve filmike i cili është mbajtur në datë 8.11.2023, me shkresën nëmër 5538 të protokolluar në prokurori dhe gjithashtu nga Institutin Mjekësis Ligjore ka përcjel aktin e ekspertimit mjeko ligjore. Prokuroria pra pranë gjukadës e juridikcionit të përgjithë shëmë tiran, po kryen veprimet e tjera proceduriale për dokumentin e faktit në kuadrë të procedimit penal nëmër 7527 i registruar pas kalzimit në bi bazën e materialeve të referuar nga dritoria e policisë së qarë ku Komisariati i policisë nëmër një për veprën penale kështë tretim i të miturit parashikuar nga 924B i kodit penal.